Gjykata e Krimeve të Rënda ka pranuar kërkesën e gjykimit të shkurtuar për ish-gjyqtarin e apelit Shkëlqim Miri, i arrestuar në nëntor për veprën penale të korrupsionit pasiv. I pranishëm në salën e gjyqit ishte edhe veti pandehur i Miri, i cili prej disa muajsh kërkon që hetimi ndaj tij të zhvillohet në një masë më të lehtë gjykimi, pasi vuan nga disa sëmundje të rënda. Por pavarësisht këtyre pretendimeve, gjykata e apelit për krime të rënda ka rrëzuar kërkesën e Shkëlqim Mirit dhe të njëjtën gjë ka bërë edhe gjykata e lartë. Me këtë vendim, Miri përfiton automatikisht ulje me 1/3 të dënimit. Prokurori i çështjes Klodian Brau kërkoi kohë për konkluzione përfundimtare, teksa gjykatës i Ardit Mustafaj vendosi si datë 31 korrikun. Nga hetimet rezultoi se Shkëlqim Miri kishte marrë një shumë prej 30.000 eurosh rryshfet në gjykimin e Gent Jandodës në gjykatën e apelit Tiranë. Kjo gjë u zbulua, theksoi prokurori Brau gjatë një bisede telefonike që shoku i Dodës, Alban Buci, kishte zhvilluar me nënën e të pandehurit. Përgjimi i bisedës u zhvillua në maj të 2017-s, pasi Buci dorëzoi eurot në fushkruj kujtij Mirit, personit të dyshuar si sekser dhe njëkohësisht vëllai i gjyqtarit Shkëlqim Miri. Një interesim të madh për këtë dosje kishin treguar dhe hetuesit amerikan, të cilët ndiqnin çdo seancë gjyqësore në ngarkim të Gent Jandodës. Ky i fundit ishte dënuar me 20 vjet të burg për një vrasje dhe ishte prangosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe u ekstradua në vitin 2012. Përveç parave të sekuestruara në bankë, policia gjatë kontrollit në banesën e Mirit gjeti edhe 30 milion lekë të tjera të fshehura në dhomën e gjumit.